Nuk ju them gjërat, po vetëm shifeni sa është, vetëm shifeni brenda në ujë, shifeni. Shifeni, ça guximi kam, se do mikin. Kiloshere, kiloshere i poshtë. Shifeni çik derri, shifeni çik. Shifeni çik si ka kam. Hajde këtyre derri. Shifeni sa është. Shifeni kamën time në të poshtë, kamën time shikoni. E, që me kështu ke? Kilosh, mos ta më shumë. Që me kështu gjithë këtë derrën e të poshtë. Ja, kineze është kjo. Nuk bëjmë shumë në 2 euro. Se thoni ju me çfarë gjuan. Me çfarë imituesi gjuan, më çmendët, ja. Më shumë se 2 euro nuk bëjmë, po them. Ja ku e keni babuçin, ja. Ja zemra ime, ja. Ja zemra, dil tere i poshtër. I ka tere zemra. Që me kështu kire të poshtër, he? Që me kështu ki zemra? Që me kështu ki zemra? He? Thoni po desi që nuk i bëj zbor, thoni. O zogu im sa je, zemra ime sa je. O komar, o tunë që birë. Që veni dhe njerë, e? Vazhdojmë për tjetrin. Kemi dhe këtë kastraveci, shifni kastraveci sa është para këtit, shifeni çik këtë. Shifeni çik. Sa e kapa dhe këtë. Shifeni çik. Kastravec para këtit të re. Ka mundësi kjo që po ndodh sot në të botën. Sa bëra videon me të dytin erdhi i treti. Me edhe tjetër në të botën. Dalë ta që ka pa ja. Kështu si kam bërë këtë këtu në dysh. Këtu re zemra këtu. Opa, e si që nuj bërë. Opa, re bërë. Re i bërë. Qa me që sot në të botën? Që goli është kë? Trere, një sa kastravec të kë para këtit. Nami po them, vazhdojmë. I katrin e të botën, i katrin e të botën, atë këtyre qera, atë këtyre, atë këtyre. Zemra! Zemra! Qa zbori është kyre të botën? E, që me kështu sot? Që me kështu sot të botën, që me kështu? E, që me kështu këta sot? Që me kështu këta sot të botën? Që me kështu? Dale, dale, more! Këtu gol, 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 këtu, këtu te goli, opa! Sa pak e mani po ashtë, çika. E çik do mikte, unë los. Unë los bëj video të bashkë, unë mushkova, ore. Jo, re të poshtër, jo, re të poshtër, jo, kjo që po do sonde nuk është normale, jo, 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 jo. Pesë copë po thuj se radhë, jo, re të poshtër, nuk është normale, kjo s'ka ndodhur ndonjëherë. Qa me shumë mushkova, re të poshtër, qa me shumë, rezervë, kjo po s'ka kapur mirë, kjo. Po s'ka kapur mirë, kjo, me tre tentakula. Vazhdojmë për të gjashtin, re të poshtër. Plasi sonde! Nuk e di ça po ndodh sonde. Është një tufë aty, duket dhe zbardhon. A thuhet janë kallamar, tufë me kallamar dhe janë kaq afër? Nuk e di. Di që po e ha radhë, kaq di tani, i gjashti, erdhi, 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 mos të s'ka ndodhur asnjëherë ky, ky fenomeni sonde. Kaq shumë, kaq radhë. Hajde, hajde. Mund të ndodhi kjo. Mund të ndodhi kjo gjithmonë. Ashtu, kova u mushti. Vazhdoj me sepje tani në të poshtë. Fillojnë sepje tani. I, bollo dhe uje, por tre. Por se, do ta mushim kovën dhe me ty, hajde këtu, hajde. Ku do të të vendi? Kjo shkon shumë kollaj edhe lemun e zi kjo. Ishe poshtë shumë. Sepja. Sepja, po është qaje më. Ok, mos, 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 mos. A be kalamari e sterkë. Ishe poshtë shumë. U mushkova, po s'ka e qikë. Ta mushe fytë kësë fare më duket sonde. Ja, këtu i kemi ne të bardhë, e mbyllëm për sot, si e qa bërë. I futa në përgjeska gati për frigorifer. Ja, një 2-3 kile po një, kjo e sepja.